Në sheshin Skënderbej u çel zyrtarisht edicioni 82 i turit ciklistik të Shqipërisë, një ndër aktivitetet më të rëndësishme sportive të ciklizmit në vend. E pranishme në ceremoninë e hapjes ishte Ministri i Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastiliu, që vlerësoi aktivitetin si pjesë të rëndësishme të përpjekjeve për zhvillimin e sportit dhe promovimin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. I organizuar nga Federata Shqiptare e Ciklizmit me mbështetjen e Ministrisë, në këtë aktivitet marrin pjesë krahas ekipeve shqiptare edhe të huaj nga vendet e Ballkanit, Europës e të tjera. Në këtë tur ciklistik të radhës marrin pjesë 98 ciklistë, 14 ekipe sportive që vinë edhe nga vendet ndryshme të botës, ku do të kemi një garë ciklistike në 5 bashki të vendit, që do të fillojë sot dhe do të përmbyllet në datë 30 maj. Ministja Manastiliu theksoi se mbështetja për sportin është gjithmonë dhe në rritje dhe pjesë e një strategjeje afatgjatë. Në fokus të punës tonë kemi rritjen e mbështetjes financiare, por edhe zhvillimit të strategjisë së sportit, e cila synon të angazhojë sportin për të gjitha moshat, duke u fokusuar edhe në mbështetjen e federatave tona. Në fund të fjalës së saj, Manastiliu theksoi rëndësinë e aktiviteteve të këtij niveli për promovimin e Shqipërisë dhe të vlerave të sportit. Edicioni 82 i rrethit ciklistik përkoi edhe me 100 vjetorin e themelimit të Federatës Shqiptare të Ciklizmit.